Një adoleshent italian me origjinë britanike, i cili jetën e tij të shkurtër ja kushtoi për hapjes së besimit katolik në internet dhe ndihmës ndaj të varfërve, veprimtaritë të cilat bën që ai të quhet ndikues i Zotit, do të shpallet shenjtor. Carlo Acutis ndroi jetën në vitin 2006 në moshën 15 vjeçare nga leucemia dhe pritet të jetë adoleshenti i parë i këtij mijëvjeçari që shpallet i shenjt. Mendimi i Papa Franciskut vjen pasi të riu i është njohur edhe një mrekulli e dytë, shërimi një studenti të Universitetit të Firenzës, i cili pësoi trompoz në tru pas një dëmtimi në kokë. Carlo Acutis u lumturua hapi i parë drejt shenjtërimit në vitin 2020, pasi u njoh mrekullia e parë, shërimi një fëmije brazilian nga një sëmundje e lindur që i kishte prekur pankreasin. Mrekullia e dytë u njoh nga ati i shenjtë pas një takimi me departamentin e shenjtërimit të Vatikanit. Ende nuk dihet data se kur i riu do të shpallet shenjtor. Përveç krijimit të faqeve në internet për përhapjen e besimit katolik, 15-vjeçari Carlo Acutis u bë i njohur për krijimin e një faqe interneti që synonte të dokumentonte çdo mrekulli të kryer, e cila u hap disa ditë para vdekjes së tij. Pseudonimi ndikuesi i Zotit, adoleshenti u vendos pas vdekjes.